4 të rinj janë arrestuar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim nga policia e Tiranës për falsifikim të kartmonedhave. Seksioni për hetimin e krimit ekonomik e financiar në Drejtorinë Vendore të Policisë Tiranë ka finalizuar këtë operacion duke vënë në pranga Alessio Brungaj, Sergio Lala, Enis Aliaj dhe një të mitur 17 vjeç. Arrestimi i Lalës, Aliajt dhe të miturit u bë në momentin që po tentonin të tërhiqnin në një post në Tiranë 11 pakot që përmbanin kartmonedha euro të dyshuara të falsifikuara. Dërgesat kryeshin nga 19 vjeçari Alessio Brungaj, i cili përdorte një emër tregtar të rem për të kamufluar veprimtarinë me qëllim shpërndarjen e kartmonedhave. Eurot e falsifikuara siguroheshin në qytetin e Shkodrës, ndërsa dyshohet se do të hidheshin në qarkullim në Tiranë, Fier dhe Kukës. Shërbimet e policisë kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 11 pakot që përmbanin kartmonedhat euro të dyshuara të falsifikuara. Uniformat blu vijojnë punën për kapjen e personit të shpallur në kërkim, shtetasin me iniciale AP, banues në Kruj. Grupi hetimor vazhdon hetimet për identifikimin e personave të tjerë që dyshohet se mund të jenë pjesë e kësaj skeme.